Tregtimi i karbonit, një mjet i vlefshëm për trajtimin e ndryshimeve klimatike për disa i diskutueshëm për të tjerët, hap rrugën për shfrytëzimin e Afrikës duke çuar në një lloj të ri kolonializimi. Të drejtat për një pjesë të madhe të pyjeve afrikane po shiten në një seri marrëveshësh të kompensimit të karbonit, duke ngritur shqetësimet për të ardhmen e Afrikës dhe burimet e saj të çmuara. Rasti i tillë është shembulli i Blue Carbon, një mjet investimi privat me bazë në Dubai, i cili është në negociata përfundimtare për një marrëveshje të gjelbër me Liberin dhe vendet e tjera afrikane. Pasi të finalizohet, Monrovia do të ja Blue Carbon të drejtat për rreth 2.5 milion hektar pyje, ose një dhjeta e sipërfaqes totale të vendit për një periudhë 30 vjeçare. Kompania do të vjel të ardhurat e karbonit nga emetimet e supozuara të kursyera, duke mbrojtur dhe restauruar këto pyje, të cilat më pas do të shiten dotësve të mëdhenj, sipas një kuadri të papërfunduar të kontabilitetit ndërkombëtar që po hartohet nga OKB-ja. Negociatat e gigantit përfshin marrëveshje të mundshme për një të pestën e Zimbabwes, si dhe zonat të Kenjas, Zambias dhe Tanzanis, të cilat janë strehë kritike të jetës së egër dhe pika të nxehta të biodiversitetit. Tregtimi supozohet të jetë thjesht. 195 vendet që nënshkruan marrëveshjen e Parisit për klimën në vitin 2015 u zotuan të përcaktojnë objektiva për të reduktuar emetimet e karbonit deri në vitin 2030. Nëse një vend i tejkalon këto ose objektivat e ardhshëm, duke kaluar në energji të rinovueshme ose ripyllëzuar tokat që rrisin rezervat e karbonit, mund të shesë këto në një vend tjetër. Tregu ekzistues ndërkombëtar për kredite karbonit vlen rreth 2 miliard dollar, me rreth 4 deri në 10 kredite të shitura bazuar në projektet e restaurimit të natyrës. Blerësit privat mund të blejnë kompensimet e tyre të emetimeve për të përmbushur objektivat e reduktimit me ndihmën e ndërmjetësve si Blue Carbon. Deri vonë, qeveritë janë distancuar nga blerja dhe shitja direkt në këtë treg, por ndërsa objektivat kombëtare të reduktimit të emetimeve bëhen më të ngushtë, futja e kredive të karbonit bëhet gjithnjë më tërheqëse. Korea e Jugut, Zvicra, Japonia, Emiratet e Bashkuara Arabe dhe Singapori janë ndër shtetet që kanë nënshkruar 475 marrëveshje paraprake për të blerë reduktime të ardhshme të emetimeve nga vende si Ghana, Vietnami dhe Senegali nga fillimi i vitit 2021. Një shpërthim i kredive të karbonit mund të dërgojë para në vendet më të varfra me gjurmë më të vogla karboni dhe nevoja më të mëdha ekonomike për të ndihmuar ata të përballen me efektet e ndryshimeve klimatike. Madhësia dhe shpejtësia e tregtisë së gjelbër midis vendeve kanë nxitur shqetësimet për mungesën e kornizave mbrojtëse. Vendet që japin tokën nuk kanë kohë të mjaftueshme për të zhvilluar një strategji të burimeve natyrore, e cila do të nxiste tregtinë drejt të kredive të karbonit, paralajmërojnë aktivistët.